si qësht tradita në emër tuaj, do të falëroj nga zemra mikun e shquar të Partisë Demokratike, timin dhe të Shqipërisë, të nderuarin deputet të Forca Italia, Alessandro Batilocchio, kryetar i Komisionit të Sigurisë në Parlamentin Italian, zonjen Enrica Mazzetti, deputete e Forca Italia. Ardhja e juaj sot në këtë kuvend është dëshmi e vazhdimit të lidhjeve midis dy forcave politike që kanë transformuar më shumë Gadishujt e Apenineve dhe të Ballkanit, midis Forca Italia dhe Partisë Demokratike. Miqësi dhe bashkëpunim që nis që në ditët e para të themelimit të Forca Italia nga i pavdekshmi Silvio Berlusconi dhe vazhdon sot e do vazhdoj gjithnjë. Faleminderit për praninë tuaj në kuvendin tonë. Të dashur delegate dhe delegat të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, të dashur drejtues, antar, demokrate, demokrat, mbështetës Partisë Demokratike kudo që jeni sot, të dashur qytetar dhe qytetare shqiptar, të dashur miq, jemi në mbyllje të vitit 2023, fundi vitit është gjithmonë kohë reflektimi, por sot ju ftoj të bëjmë reflektim pak më të thellë, sepse ky fund viti shënon mbylljen e një dekade që qeverisemi nga rilindja, një dekade nga më të zezat në historinë e Shqipërisë, një dekade në të cilën humbëm votën e lirë, kombi humbi shpresën dhe 1/3 e gjakut të tij, një dekade në të cilën arritjet tona u shpërbën, shteti ligjor u zëvendësua me narkoshtetin. Kjo mund të quhet pa dyshje dekade e shkatrimit, ku ishim dhe ku jemi. Çfarë po ndodh me kombin ton sot? Sot kombin është një komb shpreshumbur, është një komb që vajton të rritë që nuk gjenë të ardhme në këtë vend, është një komb që lëngon, sepse trupi i tij anëkam është i kapluar nga metastazat e drogës dhe krimit, është një komb që dërgjet në varfri dhe skamje, sepse ai është me i plaçkituri ndër të gjitha kombet e Europës. Prona private sërish grabitet, jo më nga komunistët, por nga ta shqyquajturit investitor strategjik. Shqiptarët vijojnë të persekutohen, jo më nga policia sekrete hoxhiste, por nga bandat e qeverisë dhe patronazhistët, nga organizatat kriminale në institucionet e narkoshtetit. Nuk kemi më gjykata popullore, por kemi skapin dhe gjykatat e partisë, grupet e strukturuara kriminale brenda të cilave përdoren për t'i dhënë grushte armiqve në opozitë. Interesin kombëtar ja kemi shitur Serbisë duke shtruar Tiranën në një Beograd të dytë kundër Kosovës dhe akoma më keq se në komunizëm. Madje, më keq se në tërë historinë tonë kombëtare, popullësia është ulur me 35% në 10 vite. Në të vërtetë, me praktisjen masive të vendit dhe dominimin e vdekjeve mbi lindjet për herë të parë në ekzistencën e këtij kombi, kombi ynë është një komb në vdekje, gjë që as në komunizëm kjo nuk ndodhi. Të gjitha këto dhe shumë të tjera
ashtu si në diktaturën staliniste, sërish, ndodhin në nënshëmbulltyre e dikujt, e një demoni që ka rëmbyer të gjitha pushtetet dhe që kërkon të mbaj pushtetin me forcë, mandat pas mandati, dhe ky demon është Edi Rama. Sot, ne jemi përsëri në kushtet e një diktaturë të re, por jo ideologjike, me burgje e kampe, por jemi në mobokraci, në narkodiktaturë, në cilën një lloj si diktaturën ideologjike, pushtetet ndodhen në duart e një njeriu. Ky njeri ushtron pushtetin jo me ligje, jo me kushtetutë, por me banda, krime, mafinë e drogës. Ai kalon nga mandati në mandat, sepse paratë e drogës, fuqia e krimit shndrohen në vota, kurse vota shndrohet në krime, në grabitje të pasurive dhe fondëve publike, në vrasje, burgosjet kundërshtarve, në korrupsion transnacional për të shkatruar opozitën, shëndrohen në frikë dhe tmerr, dhe këto të fundit, një lloj si diktatur ideologjike, shëndrohen në votë. Në këtë dekad, demokracia u shkatrua. Zgjedhjet e fundit ku shqiptarët kanë votuar të lirë, kanë qenë zgjedhjet e vitit 2013. Në këtë dekad u shkatrua pluralizmi, logo e partisë më të madhe opozitare, partisë që përmbysi diktaturën komuniste, është konfiskuar. Të drejtat kushtetuese të opozitës mohohen, dhe një plagë vjetër u rihap sërish, u rikthyen burgosjet politike të opozitës. Në këtë dekad, parlamenti u shndrua në një karikaturë, një parlament ku opozita në një grup shteti brenda shtetit humbet të drejtat e saj kushtetuese, ku në seancat e tij garda bëhet bodyguard e qeveritarëve, ku buxheti shqiptarëve kalohet në 4 minuta. Në këtë dekad u rikthye monizmi. Sot ai që qeveris ka edhe më shumë pushtet se diktatori komunist, se diktatori fundit komunist shqiptar Ramiz Alia. Sot shqiptarët kanë më pak para se 10 vite më parë, ndërkohë që në një ekonomi tregu funksionale dhe jo droge dhe oligarkësh, qytetarët duhet të jenë më të pasur vit pas viti. Po pse nuk ndodh kjo? Sepse kjo ishte dekada e vjedhjeve të shekullit. Qindra milion euro u vodhen nga Edi Rama, Erjon Veliaj me incinerator. Qindra milion euro u vodhen nga Edi Rama, Beqaj me sterilizimin, check-upin dhe PPP-t e tjera në shtetësi. Qindra milion euro u vodhen me tendra sekrete nga Edi Rama dhe zyrtarët e tij. Miliarda tjera euro janë bërë gati të vidhen në portin e Durrësit nga Edi Rama dhe Alibabat e tij me projekte të tjera, vjedhje, abuzime dhe vetëm abuzime dhe vjedhje në dekadën e varfrimit të shqiptarëve. Zonja dhe zotri, kombi ynë është një kombi e gjatë. Në gjatësinë e tij shqiptarët kanë kaluar shumë vështërsi, sulme nga armiq barbar, pushtime, genocide, coptime, diktatura nga më të egrat. Për hir të zvërtetës, armiqt e Shqipërisë kanë qenë të shumtë dhe të ndryshëm. Por unë, me shumë dhimbje, ju ftoj ju, kur të mos harrojmë se ekziston një lloj armiku, soi cilit është më mizori në historinë e kombit tonë, armiku i pafalshëm për shqiptarët. Ky armik është më i ligu i shqiptarëve, është armiku shqipfols. Kemi patur disa prej tyre, por 10 vitë të fundit në listën e armiqve shqipfols, ku deri më vonë i fundit ishte ai Enver Hoxhës, është shtuar një emër tjetër,
e shtuar emri Edi Ramës. Ky armik i ri, në raport me qenjen kombëtare, rënimin e saj, te kalon çdo armik tjetër shqip fols para ti. Enver Hoxha, luftën e shqiptarve për liri dhe ditet kombëtar, e shëndrojnë në luft civile për karrigën e ti, dhe vendosi diktaturën më staliniste. U provua kasapi më i egër i shqiptarve, kurse Edi Rama, pinjolli i gjelatit Kristaq Rama që në gusht të vitit 1998, firmosi varjen litar të poetit disident Avzinela, në 10 vitet e fundit u gabiti shqiptarve atë që në shekuj u kishte munguar. Arritjet e tyre më të mëdha pas pavarësis në rrugën e lirisë, ju grabiti pluralizmin, e vërtet, ju grabiti demokracinë. Ne dalim nga Enver Hoxha që shpalli luftën e klasave si forcë lvizëse të shoqërisë. Edi Rama vendosi pushtetin e zi të bandave, trafiqeve kriminale, si forcë lvizëse, si faktor përcaktues në vendimarrje, në çdo nivel, në çdo rrugë, në parlament, në qeveri, në gjykata, në prokurori dhe kudo në këtë vend. Përsëri, në dallim nga Enver Hoxha, ky nuk ndaloi lvizjen e lirë të shqiptarve në botë, por shfrytëzoi lvizjen e lirë për të realizuar genocidin më të madh ndaj kombit tonë në tërë historinë e tij, duke krijuar kushte të qëllimshme për largimin nga vendbanimet e tyre të mbi 35% të shqiptarve dhe duke vrarë shpresën e mbjellë dëshpërim anë ekran këtij vendi. Edi Rama, një lloj si Enver Hoxha, që tradhtoi dhe shiti Kosovën martire, është sot një pashiq i dytë për shqiptarët, por jo në Beograd, në Tiranë. Kush është Edi Rama në të vërtetë? Pse i urren ai shqiptarët? Pse i vjedh ai ata ditë e natë? Për të kuptuar këtë, duhet të kujtojmë pak vitin 1990. Vitin kur Shqipëria u ngrit kundër diktaturës komuniste. Jack Goldstone është një nga studiosët amerikan në të shquar të revolucioneve. A i ka studuar ndër të tjera edhe revolucionin antikomunist shqiptar të viteve 90. Si pas ti, sfida me madhe një revolucioni vjen disa dekada pasi a i ka ndodhur. Kjo sfid ndodh kur përfituos të regjimit të vjetër, thot Goldstone, organizohen dhe tentoj një kundë revolucion, një revansh të fundit për të rikthyr diktaturën për sëri mbi poplin e tyre. 10 vitet e fundit, është pikrisht kjo që ka ndodhur në Shqipëri. Kjo ka qenë dekade hakmarjes Edi Ramës, para pasardhës të Blokmen dhe Hoxhis ndaj shqiptarve. Të dashur miq, ne shemëm një diktaturë në vitet 90, në një revolucion demokratik. Ne realizuam të paimagjinueshmen për shqiptar, realizuam pluralizmin. Me në fund Shqipëria kishte shumë parti, kishte opozitë, realizuam zgjedhje të lira, u antarësuam në Këshillin e Evropës, liberalizuam vizat, u antarësuam në NATO. Morëm rekomandimin për statusin e vendit kandidat. Këto ishin të gjitha frutet një revolucionit të bazuar në ëndrrën ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, në ëndrrën e një Shqipërie të lirë dhe demokratike. Dhe vërtet, miq, shqiptarët fituan shumë ato vite, por mbi të gjitha, për të parën herë, shqiptarët arritën të jenë, ndonëse në dy shtetet pavarura, një kombi lirë. Rriteshim në popullsi,
por dhe të ardhura personale vit pas viti, nga gremine kombeve me të ardhura ndër më tultat në bot, unë ngritëm si Feniksi në një kuantum lip të vërtet në grupin e kombeve me të ardhura të mesme dhe të larta. Por, si thot Goldstein, mbas një periudhe fitore revolucionare, vjen gjithmonë një kundër përgjigje diktaturës së vjetër, dhe kjo kundër përgjigje diktaturës erdi me emrin rilindje, në të vërtet vdekja e demokracisë, e bazuar si të shpall në krye të herës, si aleancë e qelpsirave të kombit, me në krye një armik shqipfolës me emrin Edvin Kristaq Rama, i cili dëmë që i ka bërë Shqipëris në 10 vite, fare për renditet, fare mirë, fill pas Enverhorse në listë e armiqve Shqipëfolës në tegër të historisë sonë kombëtare. Të dashur qytetarë dhe qytetare, ju lutem, të gjithve, imagjinoni për një moment, imagjinoni një kombë që në tonë në krim dhe drogë, duke nisur nga kryeministri Gjertek polici thjesht. Imaginoni një kombë ku bandat vrasit serial lëshohen nga burgu dhe mbrohen nga policia që të vjedhin zgjedhjet e filmuara gjitha kjo në video. Imaginoni një kombë ku para zgjedhjeve kodi zgjedhor shpallet nga kreu i Meduzës si kinezri dhe ku votat nga frika terrori dhe blerja masive vdesin pa hyrë në kuti. Imagjinoni një kombë ku partisë më të madhe opozitare i vidhet logoja, i caktohet kryetari, i mohohet përdorimi emrit në fletë dhe votimit. Imagjinoni një kombë ku pasuritë më të mëdha publike, portet, brigjet, dorëzohen qeveritarëve dhe bandave të krimit organizuar si lavatriçe e pastrimit parash. Imagjinoni një kombë ku zhduken miliarda euro, avullojnë pas një gjurbë miliarda euro të kujt, absolutisht të tuaja qytetar. Ato euro janë djersa, janë lotët, janë gjaku, mundi juaj. Imagjinoni një kombë ku drejtësia nuk merr asnjë mas për gjithë këto krime, por burgos politikanë të opozitës pas një provë, pas i fakt, por vetëm me urdhër politik. Imagjinoni një komb që tokat e planifikuara për gjimnaze grabiten nga vetë kryeministri me pronar tjerë media si ortak për ndërtuar pallate mediatike. Imagjinoni një komb ku parlamenti undalon deputetëve të zgjedhin kryetarin e grupit. Imagjinoni një komb në të cilin parlamenti nuk lejon komision hetimore apo propozime ligjesh për opozitën. Çfarë është ky komb? A është ky komb një fantazm, një fantazi në romanet e George Orwellit? Jo, kjo është Shqipëria e Edi Rams, kjo është Shqipëria e sotme, këtë 10 vjeçar, çdo arritje e shqiptarve përveç antarësimit në NATO, arritje të revolucionit antikomunist demokratik, një nga një u shpërbën, u shkatrua demokracia, u shkatrua pluralizmi, u shkatrua parlamentarizmi. A është rilindja pra një revansh i diktaturës? A ishte rilindja një komplot i pasardhëve të xhelatëve hoxhis për të marrë pushtetin dhe për sunduar mbi shqiptarët? Le t'i krahasojmë pak këto dy kohë. Në diktaturën hoxhiste zhvilloheshin votime, jo të lira, por çdo 4 vjetë. Sot shqiptarët në fakt nuk votojnë më të lirë. Në diktaturën komuniste ishte një ligj për sekustrimin e pronave, sot kemi ligjin e investitorve strategjik. Në diktaturën staliniste kishim sigurim në shtetit, sot kemi patronazhistët dhe institucionet tjera të partisë shtet. Në diktaturën më pashme kishim hetuesin famkeqe, sot kemi skapin dhe gjukatën e partisë
me grupet, struktura kriminale dhe ish hetuos diktaturës, të cilën kundërshtim me ligjin zbatojnë vetëm urdhrat politike të partisë. E vetmja gjë që rilindi në Shqipëri pra, këto 10 vite, ishte dhe është diktatura. Por nëse doni të kuptoni gjendjen e një kombi, çdo qytetar duhet të hedhë një sy parlamentit të tij. Dhe se në doni evidencë më të qartë se diktatura është rikthyer, përsëri theksoj, hidhni sy parlamentit të tij ton. Një nga projektet më të hershme të Edi Ramës, që kur mori pushtetin, ka qenë shkatrimi i parlamentit. Sepse po shkatrove parlamentin, ke asgjësuar de facto pluralizmin politik, ke asgjësuar demokracinë, ke zhdukur sovranitetin e brendshëm të kombit. Në vitin 2013, Edi Rama bëri puçin e parë ndaj parlamentit. Ai e kriminalizoi atë, e mbushi me kriminal nga më ordinert dhe i veshi ata me kostumin e deputetit. Pas ligjit të dekriminalizimit, Edi Rama bëri puçin e dytë ndaj parlamentit, kësaj here në përpjekje për të krijuar aty opozitë e kontrolluar prej tij, opozitën fasad. Ai mori peng kryetarin e opozitës, synoi krimin e pseudo-opozitës, një opozit karikatur, dhe kishte planifikuar që me këtë kalp opozit të qeveristin në kurriz të shqiptarve dhe sidomos popullit opozitar, de facto, t'i bënin së bashku gjëmen Shqipërisë dhe demokracisë shqiptare. Por edhe këtu, Edi Rama dështoi së bashku ja thyën ëndrën e bashkëqeverisjes me pseudo-opozit. A kishim kosto ne për këte? Sigurisht që po. Nga dita kur unë refuzova bashkëqeverisjen me Edi Ramën, që mu propozua nga kryeqëshilltarët e Lulzim Bravës, unë u dezinjova non grata dhe sot kam një dhëndër të burgosur politik. Dhe tani çfarë mbeti? Çfarë mbeti Edi Ramës? Tregojmë në fund në sytë të gjithë botës se kush është në të vërtetë ai. Vendosi të bëj parlamentit një grusht shteti brenda shtetit, të marrë pushtetet që ati i jep kushtetuta, të gjitha të drejtash kushtetuse që i jep opozita dhe 600.000 zgjedhësve që kanë votuar atë janë mohuar. Por ja dolem. Shpëtuam opozitën, shpëtuam parlamentin, grupi ynë parlamentar dhe i përshtres deputet të grupit kudo që janë në këtë sallë dhe kudo që ndodhen, me përzbilje civile, e zhytin ilegalitet, parlament të krimit, parlament të diktaturës, parlament të narkoshtetit. Po kur opozitë si mohohet, çdo e drejt, e mundshme dhe nga kushtetuta. Kur garda kthehet në një polici kundër opozitës, kur buxheti vjetor votimi më rëndësishëm i vitit kalon në 4 minuta, kur kushtetuta ligji më suprem i Republikës shkelet çdo ditë, a mund të quajmë një vend demokratik? A mund të quajmë një demokraci? A mund të quhet parlamenti parlament? A mund të quhet Shqipëria Republik parlamentare? Përgjigja është vetëm një, si në rastin e zgjedhjeve, si në rastin e drejtësisë së kapur, si në rastin e sundimit të bandave, si në rastin e grushtit të shtetit, brenda shtetit, në Shqipëri është rikthyer diktatura, diktatura e bandave, e krimit, e drogës, ne do ta përmbysim atë. Demokrate, demokrate, mos zbija civile, është betimi.
Të dashur miq, të dashur miq, përmendem, përmendem, se vendi ynë ka patur armiq shqip fols të rrezikshëm, por të mos keq kuptohemi, historia e Shqipërisë nuk është historia e tradhtarëve, historia e Shqipërisë është historia e heronjve, e patriotëve, e njerëzve të ndeshëm, e demokratëve, e punëtorëve, e anëtarëve. Për çdo tradhtar, për çdo pushtues, ka patur gjithmonë heronj shqiptar që kanë shpëtuar Shqipërisë. Pushtimin nga prendoria me madhe kohës, nxori Skënderbeu, diktatura komuniste me grekos, sollin vizjen studentore, prisin e saj legendar Aze Majdarin, Azenti e gjallë. Edhe sot, narkoregjimi e Edi Rams do zgjojnë luan në fjetur tek shqiptarë. Pse i thash unë këto fjalë? Sepse çdo shqiptar sot duhet të ndaj mendjen se kjo nuk është një betejë politike, kjo është një luftë për ekzistencën, për shpëtimin e kombit të Shqipërisë. Të dashur miq, ne nuk jemi kundër një partie, por kundër një partie shtetë e zaptuar nga mafia shtetërore me rrezikshme e Europës me në krye Edi Ramën, kundër atyre që 10 vite treguan se nuk duan pluralizmin, se nuk duan demokracinë, se nuk duan shqiptar. Jemi kundër armikut shqiptarës Edvin Kristaq Rama. Me vota i nuk ikën, sepse votën e lirë nuk e lejon, sepse pola pushtetin, a i përbalet me përgjegjësinë e krimeve të tij të tmerrshme ndaj shqiptarëve që u ka bërë këtë dekadë. Çfarë metet për të bërë pra në këto rrethana? Përgjigjen për këtë e kemi demonstruar në parlament. Aksion pa kthim, mos bindje civile, aksion pa kthim, gjerë fitore. ...23 vjet jemi në parlament. Vetëm një muaj kemi dhe me kaq veta në kaq pak kohë me betejën tonë pa kthim, mos binin civile, ne fituam dy betejë kyçe. Së pari i çorëm maskën Edi Ramës. E gjithë bota mësoi ditë fundit se Shqipëria, një vend anëtar i NATO-s, ka një kryeministër që ka bërë gru shtetin brenda shtetit, se u mohon të drejtat kushtetuese deputetëve, se për shkak të megavjedhjeve dhe lidhjeve të tij të tmerrshme me krimin, nuk pranon kontrollin parlamentar, vetëm se ka tmerr nga hetimi i krimeve të tij. Mbar bota e pas Edi Rama është një kryeministër që kalon buxhetin e të gjithë buxhetin e shqiptarëve të gjithë vitit në 4 minuta, një kryeministër i cili fshihet propagandës, një lloj si bos kryesor të karteleve të drogës në Meksik apo Kolumbi apo vende tjera. Por të dashur delegate, delegat, demokrate, demokrat, qytetarë dhe qytetare, mos prisni gjithçka nga deputetët e opozitës. Ne në parlament po mbrojmë të drejtat tona kushtetuese dhe të drejtat e 600.000 qytetarëve që kanë votuar kundër qeverisë. Por sot çdo shqiptar ka të drejtat të shkelura, është i grabitur nga qeveria, është i agresuar nga shteti, prandaj përgjigjja çdo kujt duhet jetë aksion pa kthim me mos bindje civile. Mithat Frashëri ka thënë se shpëtimi i Shqipërisë do vi në anë të vetës tonë. Unë sot nga këtë kuvend u bëj thirrje demokratëve, u bëj thirrje qytetarëve,
aksion pa kthim për votën e lirë të shqiptarëve, aksion pa kthim ndaj armikut të identitetit ton, mos bindje civile për lirit tona, ne do fitojmë. Ju bëj thirrje të gjithë opozitarve, jo vetëm atyre demokratë, ne mund të jemi të ndryshëm, por Edi Rama është armiku ynë i përbashkët. Mos mendoni se Edi Rama rrëzohet me fjalime, deklarata apo me zgjedhje, prandaj dhe ju ftoj të bashkoheni në aksionin pa kthim me mosbindje civile për shpëtimin e demokracisë, ne do fitojmë. U bëj thirrje qytetarëve dhe veçanërisht atyre pa parti. Pluralizmi politik është i juaj. Para e instiratorve që vjedhë Edi Rama dhe Jon Velia janë tuaja. Ato 1 milion shqiptarë që kanë ikur janë fëmijët, vëllezërit, motrat tuaja. Krimi që sundon ju kanos edhe ju apo të dashurit tuaj. Heshtja juaj është aleati më i fortë i Edi Ramës dhe narkoregjimit të tij. Prandaj, thirrja ime për ju, për të ardhmen tuaj, të ngrihemi të gjithë në mosbindje civile, aksion pa kthim, ne do fitojmë. Një thirrje të veçantë duhet t'i drejtoj nga kjo platformë në emër tuaj, të gjithë shqiptarëve në emigracion dhe diasporë. Roli juaj është jetik në këtë betejë vendimtare për fatet e Shqipërisë. Në vite ju keni sjell miliarda në Shqipëri dhe me gjithë këtë kontribut financiar që ju sillni, sot ju nuk keni të drejtat themelore kushtetuese, nuk keni të drejtën e votës. Ju jeni larguar nga Shqipëria, por nuk keni harruar vendin tuaj. Ju jeni shqiponjat që fluturojnë larg, por që gjithmonë kthehenin fole. Trupi ju i gjendet në troje tjera, por zemra ju i rrah për Shqipërinë. Partia Demokratike ju garanton ju, jo vetëm votën, por të gjitha të drejtat që gëzoni nga kushtetuta e vendit. Të gjitha hapësirat për një rol të fuqishëm në zhvillimin e Shqipërisë. Ju të dashur shqiptarë në emigracion dhe diasporë, që jetoni në vende të lira, jeni engjuj, gardian të vërtet të Shqipërisë dhe demokracisë saj. Prandaj ju bëj thirrje në këtë betejë për shpëtimin e Shqipërisë kundër armikut shqiptarës Edvin Krisaq Rama. Të bashkoheni me ne në aksion pa kthim, ne do fitojmë. Zonja dhe zotri, kush përfiton sot nga diktatura e Edi Ramës? Një grupsh fare i vogël njerëzish, rilindja, patronazhistët, krimi organizuar, kartelët e drogës, oligarkët e qeverisë. Kush i vuan sot pasojat e diktaturës? I vuan më së pari të rritë shqiptar, të cilëve u vritet ëndra. Dhe ëndra e tyre është ardhmja e Shqipërisë. I vuan studentët, intelektualët, fermerët, minatorët, arsimtarët, artistët, ishtë për ndjekurit politikë, ishtë pronarë, biznes të mesme dhe të vogla, pensionistët, prodhuesit, të varfrit, të papunët, por dhe të majtit të tradhtuar. Por çfarë janë të gjithë këta? Këta janë shumica e shqiptarve. Këta janë shumica heshtur e shqiptarve. Këta janë të vërtet luani fjetur i Shqipërisë. Bashkimi ynë do tjetë zgjimi luanit. Zgjimi luanit do tjetë fundi i narkokraturës Edi Ramës. Sepse zotët e Shqipërisë janë shqiptarë. Zotët e Shqipërisë janë populli shqiptarë dhe jo rilindja. Zotën Shqipërisë është sovrani dhe jo Edvin Krisaq Rama. Ne do fitojmë. Të dashur miq,
është një betejë për ekzistencën e Shqipërisë, sepse në këtë betejë përballen idealet me krimin, përballet diktatura me demokracinë, përballen ata që duan integrimin evropian kundra atyre që duan integrimin e Shqipërisë në rrjetet globale të narkotrafikut. Përballet shqiptarja detar me shqipforsin tartar dhe apatrid. Do ta mbyll këtë fjalë duke u dhënë përgjigje në emër tuaj tre pyetjeve që çdo shqiptar ka nevojë të ndëgjojë. A do fitoj? Po më thoni ju mua, kush del fitimtar në një betejë? Një luan i zgjuar apo një grush çakesh dhe hjenash të cilët presin t'ja mbathin sa më parë? Do fitoj, sepse idealet e lirisë në forcën e tyre janë të pathyeshme, janë forca jetike, vis vitalis i suksesit në të gjitha betejat e luftëtarëve të lirisë. Ne do fitojmë, sepse sot jemi në mision në shpëtimit të Shqipërisë, po do fitojmë, sepse kauza jonë është e drejtë, do fitojmë, sepse sot çdo shqiptar ka një arsye për të luftuar pa kthim. Do fitojmë, sepse do bashkohemi në frontin me gjerë me çdo shqiptar, çdo qytetar, çdo forcë politike, çdo grup interesi, organizatë që vendos të angazhohet me ne në betejën pa kthim kundër narkoregjimit të Edi Ramës. Do fitojmë, sepse kur në jetën time nuk kam parë një dëshirë më të zjarrë për rotacion se sa sot. Po si do fitojmë? E kemi demonstruar se si. Me mosbindje civile, me aksion pa kthim. Por mosbindja civile është merri i diktatorëve. Thon shpesh shqiptarët e pyesin, kur do bëhemi si Europa? Kur do çohemi për të drejtat tona? Sigurt jeni ju se në këtë betejë pa kthim jemi ne që do bëhemi stand shembull për Europën, djemë dhe vajza, burrat dhe gratë të lirisë, që në 32 vite përmbysën dy diktatura. Pyetje së drejt, po çfarë do bëjmë pasi të fitojmë? E kemi thënë të do shpëtojmë Shqipërinë duke rikthyer votën e lirë për çdo shqiptar. Ne kur nuk marrim pushtet tjetër përveç atij që buron nga vullneti i lirë i shqiptarëve. Por rikthimi i votës lirë ka si kusht të gjitha kushteve për mbysjen e diktaturës së bandave, të armikut të egër të votës së lirë Edi Rama, krimin e një qeverie teknike për përgatitjen e zgjedhjeve të lira për shqiptarët. Me rikthimin e votës së lirë të shqiptarëve, ne shpëtojmë demokracinë, rivendosim pluralizmin e vërtet politik. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke vendosur kushtet udhëshmërinë, shtetin ligjor, barazim para ligjit të qytetarëve shqiptarë. Do shpëtojmë Shqipërinë duke asgjësuar krimin organizuar. Shqipëria nuk do të jetë më eksportues i rrezikshëm që kërcënon sigurinë e të krimit, që kërcënon sigurinë e vendeve tjera, por partner dinjitos në luftën kundër tij. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke luftuar me forcën e ligjit korrupsionin në të gjitha institucioneve, duke krijuar drejtësinë e pavarur në të cilën do të jenë të gjithë të barabartë para ligjit. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke krijuar kushtet kalkuluara për ripopullimin, për rikthimin e shqiptarëve në Shqipëri. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke rikthyer ëndrat shqiptarëve, duke rritur pagat, investuar fuqishëm burimet njerëzore, arsim shtetësi, duke vendosur minimum jetik, duke u krijuar trive dhe trejave me shkollim dhe punësim, kushtet për ndërtuar në Shqipëri të ardhmen që meritojnë,
duke ulur taksat, krijuar klimën më të përshtatshme se kur më parë për bizneset në qytetin dhe fshatat e vendit. Do e shpëtojmë Shqiprinë. Do e shpëtojmë Shqiprinë, duke ndezur motor të reformave të thella të gjithanshme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ylli ynë polar sot është dhe do mbetet integrimi i plot i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zonja dhe zotri, Shqipëria kaloi një natë të gjatë 10 vjeçare, por dielli po lind përsëri për shqiptarët. Rrezet e para kanë lindur në parlament. Prandaj miq, sa më shpejt të hidhemi në aksion pa kthim, me mosbindje civile, të mbyllim këtë dekadë të errët dhe të shpëtojmë Shqipërinë. Demokratë, demokratë, kudo që jeni. Ne jemi sot burra dhe gra, djemë dhe vajza, guzimtar, që fati na ka vendosur në një pozicion që jo çdo kujt i ipet shansi në jetë. Ne sot jemi në misionin e shpëtimit të Shqipërisë. Historia jonë në betejë pa kthim është historia e Zemhajdarit, e studentëve liberator. Këtu në sallë me ne janë burra dhe gra, që jo një, por sa e sa raste, u rëmbyen armë nga duart atyre që donin t'i shkrenin kundra nesh, apo që u vërsulen mbi tanke që ishin nisur drejt nesh. Ndaj dhe sot, krenar më shumë se kur misionin që historia, Shqipëria dhe kombi në besun, të eci me guxim, besim plot, drejt fitores që meritojnë. Zoti do e ndihmoj dhe këtë herë Shqipërinë. Ne e duam shumë Shqipërinë. Ne do i dalim zot asaj. Do ta shpëtojmë atë. Rroft Partia Demokratike, rroft Shqipëria. Fitore, fitore, betejë me fitore.
dashur pjesmarrës punimet e kuvendit.